Llost me zhilet. Mirë po çka mi hek, kryet e tem është kitë peçata, kitë si hartë Kosove. Tu mra, jo me drun, jo me guri, jo me në shto. Edhe i heka flok llost. Edhe shkova me një kafe ula, po pi çaj, aty në kur erdh njoni. Ulte unë, mirë dita, mirë dita, si je e mirë, tash mirë, shnosh rahat. Po rrim, po bojmë llaf, kur dikura, po më vet ai mue. A bre tha, shka e pa e kryet kështu kit? Gunga gunga, tha, dikun pe flok, dikun s'pe flok, që mi më kanë ra flok, të më ra me guri, pët në atë ven, ose me shtab, ma kanë bo aty në ven, kështu që kryet kitë si hartë, kitë lara lara. Mirë po unë s'po foli mi kallzu atij kurgja, edhe po bojnë Allah pe priti deri sa habitet ai. Edhe kur e pash që ajo habit mirë, ko të këmë pisko, qënë ko! Ai, pap, kur u qunë kom. Unë Pap, po huq. Thash, e, mër vllavi, e, mër vllavi, e. Po për qata, ki kryet e tem, thash, u bo kit gunga gunga, lara lara. Se thash, mun kur më ka thonë dikush, qun kom, thash unë s'jam qu, ose hungjë, s'jam hungjë, e ti, sa të quhesh në kom, pap, e të hungjësh, tap, Ty thash kur s'po të bëj ka kryet gunga gunga, as lara lara. E thash, ke krye, ke krye, për që ata u bo kit sikur harta e Kosovës. Pse, si kum, kërkuj nësë jam totën e mu qu n'kom, ose mu ulë, kur më ka thonë. E për që ata, ke krye u bo kit laraman. Edhe mo prej atëherë e sot, Mo s'i kum pre flokt asnjëherë. Lost. Se Thash folin gjinja e kejtve se një piskas shumë kom se po tokna në kush po merr trauma pe lojnë ment e kështu ma mirë sa merr trauma e lojnë ment pe lon krejt ma mirë me flok që ta shka i kam i kam pi maj.